Ka ardhur një pyetje shumë interesante. Thot, përse gjithë këto fe, ndërkohë që Zoti është një? Kjo është pyetje tipike autoktone. Made in shqiptar. Shqiptarët e kanë këtë fiksim. Pse gjithë këto fe, Zoti është një? O vëllezër, nuk ka shumë fe. Feja është një. Thjesht kanë ndruar ambasadorët, misionarët, janë ndru qeveritë, pushtetet, ndërkohë që Zoti është i njëjti. Solli Ademin a.s. Çfarë feje kishte Ademi a.s.? Nuhu a.s. Ibrahimi a.s. Musa a.s. Isa a.s. Muhammedi s.a.s. Kul ma kuntu bid'a min er-rusul. Nuk kam sjell diçka që nuk e kanë sjell pejgamberët përpara meje. La nuferriku bejne ahadin min rusuli. Ne nuk bëjmë dallim nga pejgamberët. I dum gjithë pejgamberët e Zotit. Gjithë janë njësh për ne. Thjesht pejgamberi ka shfuqizu pejgamberin. Ka ardhur ky pejgamberi është shfuqizu ai përpara tij. Ka ardhur ky pejgamberi është shfuqizuar ai që ka qenë përpara tij. Pra feja e Zotit është një, pejgamberët kanë ndryshuar. Amo feja është një. Pejgamberi alayhis salam tha el anbiyau ikhwa. Pejgamberët janë vëllezër. Dinuhum wahid, kanë ardhur të gjithë me një fe. Thjesht kanë ndryshuar ligjet në disa raste. Përndryshe, të gjithë kanë ardhur me të njëjtin mision. Ademi alayhis salam i ka ftuar njerëzit në adhurimin e kujt? Allahut. Nuhu, Allahut. Ibrahimi, Allahut. Musa alayhis salam, Allahut, Isa alayhis salam, Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahut. Thjesht mund të ketë ndryshuar ligji, ama pejgamberët kanë ardhur në të njëjtën linjë. Pra, të jap një shembull nga kjo botë. Nëse dikush thotë do të shkoj te në gjykatë dhe do t'i thoshte gjykatësit, dua të gjykohem me ligjin e mbretit Zog, do ta pranojë gjykatësi apo jo? Po mirë, mbreti Zog ka qenë përpara demokracisë, edhe para Enverit. Kush ka ardhur më përpara, Mbreti Zog apo ka ardhur ligji i demokracisë? Mbreti Zog, apo jo? Thot dikush kur shkon në gjykatë, unë dua që të gjykohem me ligjin e mbretit Zog. Ç'i thot gjykatësi? Ç'i thot? E mohon mbretin Zog? Nuk e mohon. Nuk e mohon, apo jo? Thot po, amo nuk mund të gjykoj, po pse? Thot është shfuqizu ai ligj. Ai ligj është shfuqizuar. Edhe kështu është me pejgamberët e Zotit. Çdo pejgamber nuk e ka mohuar pejgamberin tjetër. As nuk e ka tall, as nuk e ka ofenduar, por çfarë ka bërë? Thjesht e ka shfuqizuar. Për këtë arsye themi ne, kush pranon Islamin, nuk e ka humbur pejgamberin e vet. Thjesht ka fituar një pejgamber të ri në listën e besimit të tij.